prap sot në dhomën penale për gjoja shpifjen, akuzuar nga kompania Renco, një nga kompanit që janë në Vlorë me të famshmin tecen lundrues që është aty, po bëhet gati të tërheqë një 70 milion euro, jo pak, nga taksa paguzi shqiptar. Edhe unë, ndërkohë që ata zvarisin procedurat në gjirin e Vlorës për të gjetur momentin e përshtatshëm për të përlarë këto milionat, edhe unë i akuzuar për shpifje që ndroj këtu akoma, pa asnjë lloj fajësie realisht, për arsye se tashmë është e njohur se sa qëndrim negativ po mbajnë këto kompanitë. Dhe ajo që po ndodh është që këtu tani thjesht po zvaritet procesi. Radhën e kaluar nuk kishin avokatët e kompanisë Renco, këtë radhë nuk kishte prokurori. Dhe si shtohet në shumë çështje, strategjia është shtyrja. Pra, sa më shumë të shtyhet një çështje derisa vepra që është një vepër, ajo është vepër kriminale për mendimin tim, të realizohet. Pra, në momentin që ajo realizohet, pastaj themi s'kemi që t'i bëjmë, to autoriteti, qeveria, keshi, dhe kushdo qoftë. Vepra është bërë, është aty, dhe s'kemi që t'i bëjmë. Dhe pastaj merremi me gjyqet e tjera që pse u votën lekët. Kaqë.